Mbrëmjen e djeshme për më shumë se një orë, hyrja kryesore e parlamentit mori pamje një fush beteje me tym dhe flak. Grupe e protestuesish shuan pa ndërprerje, shashka, flakadan dhe fishek zjarë dhe këtë borit të Gordinës, në përnësitë së cilës qëndronin të rreshtuara forca speciale të policisë, si dhe një automjet ujhedhës. Pas thirrjeve të përsëritura drejtuar protestuesve që të largoheshin, policia përdori gazin gocjellës dhe ujthesen. Të gjithë personat e arrestuar dhe proceduar për protestën e mbrëmshme akuzohen për kryerjen e veprave penale, organizimin dhe pjesëmarrjen në grumbullime dhe manifestime të paligjshme, kundërshtimi punonjësit të policisë së rendit publik, goditje për shkak të detyrës, prishje të qetësisë publike dhe shkelje të rregullave mbi lëndët plasëse djegëse dhe radioaktive. Por sot Partia Demokratike foli për të burgosur politik. Partia Demokratike dënon me ashpërsi ndalimin, shoqërimin dhe arrestimin e protestuesve paqësor, kundër cilve nuk ka asnjë provë. Janë me dhjetra qytetarët të ndaluar me urdhër të Edi Ramës dhe mbetjes komuniste Sandër Leshaj, të cilët kanë për qëllim të ushtrojnë terror ose të friksojnë shqiptarët. I kanë bërë llogarit gabim. Edhe mbrëm pati replika me spalë dhe ministri Leshaj bëri përgjegjës kryetarin demokrat Luzim Basha për sulmin kriminal nga militantë të Partisë Demokratike kundër policisë, siç u shprehi. Përpjekja për të destabilizuar, për të krijuar dhunë, është pas një shpresë për arsye se policia e shtetit është vendosur për të marrë të gjitha masat. Nga ana tjetër, zoti Basha akuzoi policinë për dhunë jo proporcionale, duke deklaruar se kryeministri dhe ministri i Brendshëm do të mbanin përgjegjësi para ligjit. Dhuna në protestë u dënua që mbrëm nga ambasada amerikane sipas së cilës përdorimi mjeteve piroteknike, sidomos kur vënë në shënjestër policinë, nuk është akt paqësor, është i papranueshëm dhe jo demokratik. Lidhur me zhvillimet në Shqipëri, u shpreh sot dhe kryetari i radhës i OSBE-s, Miroslav Lajçak, gjatë vizitës së tij në Tiranë. The escalation of violence during several opposition-led protests is very worrying. Për shkallëzimin e dhunës gjatë disa protestave të udhëhequra nga opozita është bërë shumë i bezdishëm. Frazirat nuk duhet të zëvendësojnë angazhimin demokratik, përkundër se ato heqin çdo shans për dialog dhe për të gjetur një terren të përbashkët. Vazhdimi i tyre do të dëmtojë përpjekjet e Shqipërisë për reforma dhe padyshim do të pengojë realizimin e përparësive të saj të brendshme dhe ndërkombëtare. Vendimi i antarëve të opozitës për të hequr dorë nga mandatet është për të ardhur keq. Pjesëmarrja në institucionet demokratike është e vetmja rrugë e lishme drejt pushtetit politik. Participation in democratic institutions is the only legitimate path to political power. Sipas zotit Lajçak, e vetmja mënyrë për të arritur përparimin dhe për të gjetur zgjidhje është përmes dialogut konstruktiv mes të gjitha palëve për të tejkaluar dallimet dhe për të punuar në interesin më të mirë të vendit. Por rruga e dialogut asgjë duket në horizont. Shumica ka nisur fushatën në një garë ku thuajse është e vetme, ndërsa opozita kërcënon me përshkallëzim të protestave të saj. Koha për fjalët po mbaron dhe në protestën e ardhshme fjalën do ta ketë vetëm sovrani, vetëm populli, vetëm ju. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.